E lidon, përshëndetje. Përshëndetje. Si ishte të ndiqe nga afër këtë performancë, më trego emocionet e tua, si e përjetove ti muzikën e filmave shqiptar që jemi mësuar të dëgjojmë duke parë filma, tashmë ta përjetosh live, të luajtur live në skenë. Padyshim që ishte një mbrëmje me emocione tepër të larta, jo vetëm për ne që e ndoqëm dhe pasqyruam këtë edhe në përmjet ekranit ton, por edhe për publikun gjirokastrit i cili ishte mbushur teje për tej sallën e teatrit të Zihni Isako, duke shijuar dhe duar trokitur në çdo moment performancën e artistëve të mbritur nga kryeqyteti në bashkëpunim edhe me ata të gjirokastrit, të cilët kanë interpretuar disa prej kolonave muzikore më të bukura të kinematografisë shqiptare, duke filluar që nga Dimri Fundit, Nusja Shtrethimi, Lulkuqjet mbi mure dhe shumë realizime të tjera të krijuara nga kompozitorët e njohur si Aleksandër Lalo, Kujtim Laro, Hajk Zaharian e mjaft të tjerë. Sigurisht që një mbrëmje e tillë jep tek publiku jo vetëm emocionet, por edhe rëndësinë që ka kjo krimtari ndër vite, e cila padyshim bën edhe dallimin në muzikën vërtet të muzikës shqiptare. Vetë artistët janë shprehur të emocionuar sa i takon jo vetëm asaj që ata dhuruan tek publiku, por edhe mikpritja dhe duartrokitja që këta të fundit i dhan këtyre artistëve, ndërsa kanë theksuar që pavarësisht kohës kur janë realizuar këto krijimtari, sigurisht ato janë një vlerë e madhe për artin shqiptar, dhe duke i oferuar edhe ndoshta teksteve të këngëve të asaj kohe, artistët janë shprehur që pavarësisht këtyre subjekteve që ato kanë brëndësitë të tyre, nuk duhet të anashkalohen apo të hidhen poshtë për shkak të ndoshta dhe propagandës në thonjza, do e thoja, të atyre që kanë përcjellë ndër vite këto realizime që janë bërë kryesisht për para viteve 90, pra gjatë sistemit komunist. Mbeten ende aktuale si vepra artistike, si krimtari artistike. I lidon një pyetje të fundit shkurtimisht, nëse ke arritur të zbulosh ky koncert, a do të jetë edhe në qytetet të tjera të Shqipërisë apo vetëm në Gjirokastër do ishte pra mbrëmjen e djeshme? Do të vijojë si tur, ka në plan? Faktikisht kjo ishte një iniciativë ndërmarrë nga disa shoqata kulturore këtu të Gjirokastrës. Të Gjirokastrës, që sigurisht ne na konfirmua dhe na u pohua që ky aktivitet ndoshta mund të ketë një ripurje sërish edhe gjatë çeljes së sezonit turistik në Gjirokastër, ku ndoshta do të zhvillohet në ambiente të hapura. E kam fjalën këtu për zonën muzeale të qytetit, e cila sigurisht gjatë stinës së verës është mjaft e popullur nga turistë vendas apo të huaj, po pse jo të ketë edhe një shtrirje edhe në qytete të tjera të vendit, pikërisht për vlerat e paçmueshme që në vetvete kolona muzikore dhe realizimet e kinematografisë shqiptare. Faleminderit shumë, Elidon.